Kemi ardhur të vizitojmë një nga hapësirat më interesante që ndodhen në qytetin e Shkodrës, por jo vetëm në Shkodër, në të gjithë Shqipërinë, dhe mbase edhe përtej Shqipërisë. Ndodhemi në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi dhe do t'ju njohim nga afër me muzeun dhe këtë do ta bëjmë përmes drejtuesit të muzeut, zotit Luçan Bedeni. Përshëndetje. Përshëndetje Darini, kënaqësi. Kënaqësia është e gjitha imja sepse duhet ta pranoj, jam shumë i surprizuar nga godina e re e muzeut. Nuk isha ardhur akoma ta vizitoja, ndonëse kisha dëgjuar fjalët më të mira. Unë e kam vizituar dhe muzeun e vjetër, le të themi, aty ku ndodhej përpara se të vinte në këtë godinë 3, dhe ndryshimi është jo 100%, po 400%. Nuk e di, unë beta shumë impresionuar dhe jam kurios të di ti çfarë impresioni merr nga njerëzit që vinë e vizitojnë. Siç e kam shprehur më përpara, ne jo më kotë kemi vërë në dispozicion të vizitorve një libër shënimesh, i cili fillon që në vitin 2003, atëherë edhe kur fototeka Marubi asaj kohe kaloi nga varësia Bashkisë Shkodrës në ato të Ministrisë Kulturës, dhe gjatë viteve 2011 dhe 2012 ne shikojmë shumë vizitor të cilë vinin fototekën e vjetër në ato koridorët që lëjupit në qenë. Dhe shpeshherë gjatë stinës së verës ato edhe kishin ankesat e tyre për sa i përket temperaturave, kushteve, mënyrës të ekspozimit të fotografive apo rrujtjes të koleksionit. Ndërsa sot ne mjafton të shikojmë shënimet e vizitorëve, jo vetëm të atyre të huaj, por edhe vizitorëve vendas, dhe ndryshimi është do thoja megjithatë kam përshtypjen kjo nuk erdhi vetëm si, po themi, ankese, ose në lloj kërkese vizitorve, ose të apasionuarve pas historisë fotografisë, por edhe si do mos dushmëri për të ruetur gjithë materialin. Sigurisht, ajo është... Janë të lidhura bashkë. Në fakt, rrugtimi është të qenërit diska shumë e do mos doshme, një konservim më i mirë i artefakteve historike. Dhe jo vetëm kjo, mi gjitha i mundësive për të ekspozuar gjithë këtë material. Mos harrojmë, po flasim për një pasuri kulturore e cila sot ka 1500.000 negativ. 1500.000 fotografi përfshin këtu edhe numrin e objekteve, dokumenteve. Që sot ruhen në standardet europiane. Të cilat sot ju do t'i shikojnë vetë. Do t'i shohim edhe hapasapi, por në një prezantim të përgjithshëm, në sa pjesë do të ndaje muzeu? Do më thonë, nëse dikush do të pyeste, a priori. Atëherë janë disa hapsira të cilat vizitorët mund t'i aksesojmë. Përveç atyre hapsirave të tjera të cilat janë vetëm për administratën, apo hapsirat me aksesin e limitum. Vizitorët fillimisht që në hyrje mund të kenë aksesin në dy hapsira paraprake, e cila është hapsira ekspozitës së përkohshme, pra temporary exhibition, dhe të kësa vizitorët hynë më në brëndësi, ato do të gjajnë dy hapsirë të cilët bashkëveprojnë, pra janë një hapsirë të cilët bashkëveprojnë në njëra tjetër, që është hapsira e videove dhe e librarisë. Vizitorët mund të kalojnë aty, mund të shpenzojnë disa orë, jo vetëm në këtë hapsirë, por edhe në hapsirën e cila bashkëveprojnë me këtë, siç është oborri, ku ndodhemi, po, që është një hapsirë absolutisht perfekte dhe për të pushuar, pas të lexuar diçka ose për të konsumuar diçka në ditë. Do thoja që dizajni i këtij muzeu është vërtet i jashtëzakonshëm, për këtë jo më kotë si të ushe dhe juria, ka vendosë që t'ishte këtë projekt Casanova Hernandez, studio e cila bërit mundur këtë dizajn. Ok, kam një pyetje që mund t'a bëjt dikush që base nuk ka shumë informacion. Nëse vjen qytetin e Shkodrës dhe do të vizitoj muzeon, është një hyrje e lirë, apo? Jo, hyrja nuk është e lirë. Sa? Ne tashmë kemi publikuar, kemi lansuar edhe çmimet, pra tarifat e hyrjes në muze. Ato janë rreth 6 tarifa, kuptohet sipas legjislacionit për kac. Pse 6? Janë sipas zonave të caktuara që do vizitojnë? Janë 6, duke qenë se ligji parashikon që të ketë çmim të reduktuar për kategoritë saktuara, siç janë pensionistët, apo të përnjekurit politik, apo veteranët. Tarifa bazë, po themi, tarifa bazë ka një çmim për 7 lekë të vjetra, është pra 700 lekë të reja,
Pastaj kemi një çmim tjetër për grupet, grupet mi 30 vizitor, ato do jenë të detyruar për të paguar. Pra ky çmim nga 700 lek reduktohet në 500 lek. Pastaj kemi kategorinë e pensionistëve, e seniors, e cila nga 700 lek reduktohet me 50% në 3500 lek për të vazhduar më tej deri në disa tarifa më të vogla për edhe për studentët me një hyrje për 2000 lek. Që nga unë do theksoja këtu mbase këto tarifa mund duken të larta. Politikat e Ministrisë Kulturës janë të atilla që muzeut në Shqipëri sigurojnë hyrje akses të lirë për vizitorët e të dielën e fundit të çdo muaji, e cila është edhe dita e konsiderohet si dita e dyerve të hapura të muzeve. Por përveç kësaj ne kemi gjatë vitit edhe disa ditë të tjera hyrje të lirë, siç është dita muzeve, dita e mjedisit e tjerë, cilat janë disa ditë. Un kam edhe shumë pyetje tjera për të bërë, por kam shtypjen që dal nga dal do t'i konsumojmë ato gjatë vizitës nëpër muze, kështu që ti do të na prish përpara, ne do të ndjekim. Le të vazhdojmë.